Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gjitha falënderimet dhe lavdatat I takojnë Allahut fuqiplot. Atë e falenderojmë prej Tij falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavate dhe shumë selame I dërgojmë më të dashurit ton, njeriu më të bekuar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij të pastër dhe gjithë ummetit të tij. Të nderuar miq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejen e Allahut po takohemi me këtë emision të radhës, në këtë cikël të emisioneve tona I dërguari alayhis salam dhe shoqëria. Në këtë emision do të flasim për një debat I cili ka ndodhur herët madje edhe në botën shpirtërore dhe ky debat ka ndodhur në mes të Ademit alayhis salam dhe Musas alayhis salam. Një debat I cili ka të bëjë rreth një çështje që është çështja më jetike për besimtarin dhe muslimanin. Debati është rreth xhennetit. Prandaj, pa humbur kohë, ju lutem me lejoni që menjëherë t'i referohem rrëfimit të dashurit ton, Muhammed Mustafas alayhis salam, I cili hadith gjendet në koleksionin e vërtetë të Imam Buhariut, të Muslimit dhe shumë të tjerëve, ku pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam na rrëfen për këtë debat, I cili debat ka ndodhur mes Ademit dhe Musas alayhimus salam. Qala sallallahu alaihi wasallam, ihtajja Adamu Musa wa inda rabbihima fahajja Adamu Musa. Ndodhi debati mes Ademit dhe Musas. Në fakt Musaja e debatoi dhe kërkoi llogari nga Ademi në praninë e Zotit të tyre dhe këtë debat e fitoi Ademi. Triumfoi Ademi mbi Musan, edhe pse Musaja ishte ai I cili e nisi debatin dhe hudhi akuza mbi Ademin alayhis salam. Po vazhdojmë. Qala Musa anta alladhi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhihi wa asjada laka malaikata wa askanaka jannatahu thumma ahbatta an-nasa ila al-ardi bi khati'atik. Musa alayhis salam kur e filloi këtë debat me Ademin, ju drejtu Ademit alayhis salam. Tha ti je ai që Allahu të ka kriju me duart e tij. Ti je ai që Allahu brymosi shpirtin e tij në trupin tënd. Ti je ai që Allahu për hatër tëndën I bëri dhe I urdhroi melaqet që të binë sejdë për ty. Ti je ai që Allahu ty të vendosi dhe të bëri banor I xhennetit. Më pas, çka ndodhi? Ti ishe shkaktari që njerëzit I debove prej xhennetit dhe ata zbritën në tokë për fajin dhe gabimin tënd. Këto ishin, do të thotë, kjo ishte akuza dhe kjo ishte akuza e cila u bë dhe pjesë e debatit mes Musës dhe Ademit. Do të thotë Musa alayhis salam e akuzon dhe e qorton Ademin alayhis salam, thotë se ti pas krejt atyre privilegjeve, pas gjithë atyre karakteristikave që janë specifikat e tua, se Allahu dhul Gjelal të ka kriju me duart e tij, se Allahu dhul Gjelal e ka brymos shpirtin tënd me shpirtin e tij, se Allahu I detyroi dhe I urdhroi melekët, engjujt që të binë sejdë respekti ndaj teje o Adem. Çka bëre ti? Allahu të bëri që ti të jetosh në xhennet dhe ti për shkak të fajit tënd, gabimit që shkove dhe u ushqeve nga ajo pemë e cila ishte e ndaluar për ty, dhe në fakt ajo pemë nuk kishte ndonjë rëndësi, po ishte thjesht një ndalesë dhe sprov për Ademin, thotë si rezultat I gabimit dhe fajit tënd, njerëzit zbriten për të jetuar në tokë. Ja kthej Ademi, anta Musa alladhi istafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalami. Tha po tha, a je ti Musai që Allahu ty të zgjodhi, që ti I ke qenë I veçantë dhe Allahu ka bisedu dhe ka komuniku drejt për drejt me ty. Është ai Allahu që të zgjodhi ty dhe ti dhuroj ato pllakat e shenjta dhe të vratin. Është Allahu që ty të sqaroj çdo gjë. Ishe ti që kishe privilegjin që t'ishe më pranë dhe më afër Allahut. Fabikam wajadta Allah kataba at-Tawrata qabla an ukhlaq. Tash hyn Ademi në thelbin e debatit dhe don t'ja jap përgjigjen për akuzën që e pranoi. U akuzua se ti je fajtori dhe për shkak të fajit dhe gabimit tënd, Allahu I zbriti njerëzit në tokë nga xheneti. I tha Ademi Musas alayhis salam. Tha sa vite para se Allahu dhul Gjelal
e regjistroi dhe e shkruaj të Tevratin para se unë të krijohem, sa vite para se të krijohet Ademi u regjistrua Tevrati, u shkrua Tevrati, Musaja a.s. tha 40 vite para se të krijohesh. Tha mirë, tha, në Tevrat a ke lexu informatën dhe faktin se Allahu thot për mu wa asa Adamu rabbahu faghawa, ishte Ademi ai i cili kundërshtoi urdhrin e Allahut në raport me atë pemën e ndaluar, shkoi dhe u ushqy nga ajo pemë, faghawa dhe devijoi dhe lajthiti nga urdhri i Zotit. Qala na'am, Musaja tha po, e kam lexu këtë lajm dhe këtë fakt. Qala afatalumunani ala an عملت عملا كتب الله علي أن أعمله قبل أن يخلقني ب40 سنة. Tha atëherë, çfarë kuptimi ka çurtimi yt që ti mua më çurton për një vepër që e kam bë, e cila ka qenë e caktuar që unë ta bëj 40 vite para se të krijohem unë. Do të thotë tani nuk ka kuptim dhe nuk ka vend çurtimi dhe akuza që ti po e ngrit ndaj meje. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa hajja Adamu Musa. Dhe në fund pejgamberi e përfundoi këtë rafim duke bërë një koment, tha triumfoi në debat dhe me argumente Ademi mbi Musan. Do të thotë akuza ishte e paqëndrueshme dhe e humbi debatin Musaja karshi kësaj akuze që e drejtoi në adresë të Ademit alayhis salam. Të nderuar vëllezër dhe motra, duhet të ndalem te ky hadith dhe të nxjerrim disa mësime nga aspektet dhe dimensionet e ndryshme që neve si shoqëri na nevojiten këto mësime gjatë jetës tonë. Para se të hudhemi dhe të nxjerrim mësime dhe dobi nga kjo ngjarje dhe nga ky debat mes këtyre dy burrave të maj, mes Ademit dhe Musa alayhis salam, fillimisht ky debat ka ndodhur në botën shpirtërore. Në fakt se Ademi dhe Musa nuk kanë jetuar në një kohë, nga se Ademi është i pari i njerëzimit dhe babai i njerëzimit definitivisht, ndërsa Musa alayhis salam ka ardhur mija vite pas Ademit, mirë po këta kanë biseduar në botën shpirtërore në xhennet dhe ky debat ka ndodhur mes tyre në këtë aspekt dhe në këto dimensione. E dyta, nga ky hadith dhe nga ky debat dhe nga akuza që Musaja alayhis salam i bën Ademit alayhis salam, nuk duhet të kuptojmë asnjëherë se njeriu ka të drejtë dhe mund ta justifikon gabimin dhe gjunohin e tij duke u fshehur pas caktimit të Allahut. Do të thotë, një njeri nuk mund të justifikoj gabimet dhe gjunahet e tij. Një njeri nuk mund të justifikoj shkeljen në ndalesat e Allahut Dhul Xhelal duke u fshehur mbas faktit në thojza se ka qenë caktimi dhe shkrimi i Allahut. Ne paraprakisht duhet ta dimë se dituria e krijuesit është absolute, dëshira e tij është absolute, vendimet dhe caktimet dhe shkrimet e tij janë absolute. Përballë krijesës njeri, që krijesa njeri posedon edhe dëshirë, edhe dituri, edhe liri, edhe vullnet, edhe mundësinë për të marrë vendime, mirë po gjitha këto në raport me krijesën janë të kufizuara përballë atributeve të krijuesit që janë absolute. Do të thotë dituria e Allahut është absolute, dituria e njeriut është dituri e mangët dhe dituri e kufizuar. Ai nuk e din, ai shumë gjëra nuk i din, të cilat lidhen me të, me familjen e tij, me jetën e tij, me të mirën dhe me dëmin rreth tij. Po ashtu Allahu Dhul Xhelal posedon dëshirë. Dëshira e Allahut është absolute. Çdo dëshirë e Allahut nuk mund të kontestohet nga askush. Çdo dëshirë e Allahut realizohet pa asnjë kundërshtim nga askush. Përderisa njeriu posedon dëshirën, vullnetin dhe lirin, po gjitha këto janë të kufizuara për njeriu, nga se jo çdo dëshirë dhe çdo vullnet i njeriu mund të realizohet. Shumë herë dëshira e njeriu mund të jetë diçka, ndërsa mundësit janë diçka tjetër. Prandaj, njeriu nuk mund ta justifikoj gabimin dhe mëkatin e tij. Njeriu nuk mund të justifikoj shkeljet e urdhave të Allahut duke u fshehur apo duke u mbuluar nën faktin se ka qenë shkrimi apo caktimi apo kaderi i Allahut apo ky ishte fati im që Allahu më ka caktuar. Nga se kjo është abuzim me caktimin e Allahut. Në rastin ton, a mundet ndokush të kuptoj
se Ademi a.s. e ka justifiku gabimin e tij, shkelin e tij, në momentin kur është afruar tek pema e ndaluar dhe është ushqyer nga ajo pemë, me faktin se Allahu e ka caktuar dhe e ka regjistruar këtë ngjarje që të ndodh 40 vite para se të krijohet Ademi a.s. Në shiqimin e jashtëm edhe mund të kuptohet kjo formë, mirë po, dietarët e Islam neve na tregojnë se si duhet t'i kuptojmë saktë dhe drejt edhe këto gjëra të cilat kanë të bëjnë me çështjen e kaderit. Një shpjegim është se njeriu ka të drejtë të e përmend si justifikim caktimin e Allahut për një vepër të keqe apo për një shkelje që ai e ka bë, pasi që ai të pendohet tek Allahu pas shkeljes që e ka bë dhe pastaj të përmend se kjo ishte, gase asgjë në këtë botë nuk mund të ndodh pa dijen e Allahut. Asgjë në këtë botë nuk ndodh pa dëshirën e tij. Mirë po jemi edhe ne njerëzit dhe krijesat e tij që kemi një pjesë të përgjithësisë. Nga se neve Allahu i Madhreshëm na ka jap përpos mundësisë që ne kemi dëshirën dhe vullnetin ton. Kemi edhe lirinë të veprojmë, mirë po edhe liria është absolute. Ne nuk jemi të lirë, liria jonë është e kufizuar, ne nuk posedojmë liri absolute. Për dallim prej Allahut te baraka wa taala. Ndonjëherë neve liria na kufizohet nga pamundësitë tona, ndonjëherë liria jon na kufizohet për shkak se të tjerët ndikojnë që të na kufizohet liria, e ndonjëherë është pikërisht Allahu te baraka wa taala ai që nuk i ka lejuar njeriu të ketë liri absolute. Mirë po, edhe me këtë status njeriu ai ka përgjegjësi, ai ka obligime dhe detyra që është i përgjegjës për veprimet e tij, nga se Allahu te baraka wa taala i ka dhëruar njeriu mendjen dhe logjikën e tij, arsyn, po ashtu Allahu dhul xhelal e ka ndriçuar mendjen dhe arsyn dhe racion e njeriu me dritën e madhe të Kuranit dhe mësimit e pejgamberëve të Allahut, gjitha këto që njeriu ta bëjnë përgjegjës. Një shpjegim tjetër është se Ademi a.s. nuk e ka justifiku gabimin e tij duke u thirrur në shkrimin e Allahut 40 vite para se të krijohet. Mirë po, e ka justifiku pasojën e atij veprimi, e pasoja ka qenë se ai u detyrua nga Allahu dhul xhelal të zbret në tokë. Do të thotë, shiqoni, Ademi a.s. nuk e ka përdor caktimin dhe shkrimin e Allahut 40 vite para se të krijohet Ademi, me justifiku faktin se ai është afruar te pema e ndaluar dhe ka hangër prej asaj peme. Mirë po, Ademi e ka justifiku me caktimin dhe shkrimin e Allahut faktin se zbritja e tij në tokë prej xhenetit pas fajit që e bëri ishte e regjistruar tek Allahu subhane 40 vite para se të krijohet Ademi a.s. Dhe me këtë do të thotë çdo gjë është e qartë, edhe një herë dua ta potencoj fuqishëm. Është koncept i gabuar, është abuzim me ajetet dhe hadithet e pejgamberit a.s. nëse gjunahçarët mundohen me justifiku veprimet e tyre të gabuara nën hijen e caktimit dhe shkrimeve të Allahut, nga se kjo nuk justifikon gabimin dhe gjendjen e tyre të keqe. Mirë, në rregull, po ndalemi tani të analizojmë disa aspekte tjera, disa dobi dhe mësime që mund t'i përfitojmë nga ky debat jashtëzakonisht i rëndësishëm mes Ademit dhe Musas alayhimus salam. Mësimin e parë që mund ta marrim nga kjo ngjarje dhe neve gjithsesi se na nevojitet në aspektin shoqëror, është se ne duhet çdo herë të bëjmë përpjekje ti respektojmë dhe të arrujmë pozitën dhe vendin njerëzve konform respektit, autoritetit, pozitës që ata e kanë, konform peshës sa ata peshojnë, konform vlerave që ata i posedojnë. Prandaj, njerëzit fisnik, njerëzit me vlera, nuk u ulin vlerat njerëzve që posedojnë vlera. Njerëzit fisnik dhe njerëzit me vlera nuk u hin në hak të tjerëve. Mirë po, çdo herë shprehin konsideratën, çdo herë i respektojnë, çdo herë i peshojnë realisht aq sa ata peshojnë,
Prandaj, edhe kjo ngjarje neve praktikisht na tregon se Musaja alayhis salam për asnjë moment nuk ja ka ul vlerën Ademit për shkak të pozitës dhe autoritetit që Ademi alayhis salam ka pas para madhrisë Allahut dhe si njeriu i parë, si babai i njerëzimit dhe pejgamberi i parë. Në të njëjtën kohë, edhe pse Ademi e pranoi këtë akuzë nga Musaja alayhis salam, tha se ishte faji yt që njerëzit kanë zbrit prej xhenetit në tokë, i kërkonte llogari. Ademi alayhis salam me zemër gjërsi, me mirë kuptim e mirë priti këtë akuzë dhe në të njëjtën kohë ja kthei përgjigjen duke mos i hyrë në hak Musës alayhis salam dhe duke shpreh konsideratën edhe ai njëjtë për Musan alayhis salam. Në fakt, debati dhe mos pajtimi i tyre i Musas dhe i Ademit ishte për një çështje, sikur e thamë edhe krejt në fillim të emisionit, një çështje shumë jetike. Debati i tyre ishte rreth xhenetit, nga se Musaja alayhis salam e akuzon dhe i thot për fajin tënd që ti u afrove te pema e ndaluar dhe u ushqeve prej asaj peme, Allahu të zbriti ty në tokë dhe si rjedhoi si ti, si baba i njerëzimit, ne njerëzit jetojmë, njerëzor jetojmë në tokë, kishim vyt të jetojmë në xhennet, sikur ti të mos bëje gabimin. Mirë po, do të thotë, debati mes këtyre nuk ishte për ndonjë çështje të parëndësishme, po debati mes tyre ishte për çështjen më etike në jetën e besimtarit, e që është xheneti. Allahu na bëft të lehtë të gjithë neve, prindërve tanë dhe muslimanëve, rrugën dhe shtektimin ton drejt xheneteve inshallahu taala. Prandaj kisha dashur me përmbyll këtë çështje që ka të bëjë me këtë mësimin dhe dobinë e parë, duke e rezumu me një fjali. Duhet të jemi të kujdesshëm edhe në kualifikimet tona, edhe në vlerësimet tona ndaj të tjerëve, që të mos u aham hakun të tjerëve, të mos u ahumbim vlerat, meritat që i kanë të tjerët, si dhe të mos izbresim padrejtisht nga pozitat që i meritojnë njerëzit që kanë pozitat e tyre konform vlerave që ata i posedojnë. Debati mes Musës dhe Ademit na manifeston mënyrën më të bukur dhe më të thjeshtë se si njerëzit e mëdhej dinë t'i ruajnë vlerat njëri tjetrit. Një mësim tjetër po ashtu shumë i dobishëm që e marrim nga ky debat mes Ademit dhe Musas alayhis salam është mësimi i cili ka të bëjë me gajbin, me të fshehtën. Në fakt ne jemi, mund të themi, ne jemi edhe ummeti i gajbit. Në të thotë ummeti Muhammedit alayhis salam është ummeti i gajbit. Ne e dim kaptina e dytë me radhë në Kur'anin famlart. Po sa e hapim Kur'anin fisnik në gjuhën shqipe, po sa e lexojmë kaptinën e parë surën Fatiha dhe e fillojmë kaptinën Bekare, krejt në fillim të ajeteve të para, kjo kaptin hapet dhe fillon me vargjet e kësaj sure ku Allahu i Madhërisht thot Alif Lam Mim, Dhalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif Lam Mim, ky është libri Kur'ani në të cilin nuk ka dilema e as me dyshje. Është udhëzues dhe udhëzim për njerëzit e devotshëm. Ata të cilët, do të tash Allahu dhul Jalal fillon me i numëru disa prej atributeve dhe cilësive të besimtarve. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ata të cilët e besojnë gajbin dhe të fshehtën. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, dhe e falin namazin dhe japin zakat nga pasuria që Allahu i ka begatu. Do të thotë, prej atributeve dhe prej cilësive të para, prej atributeve fillestare, bazike të besimtarit të mirëfill, të një mu'mini të vërtet, është besimi në botën e fshehtë, besimi në gajbin, besimi në atë që ne nuk kemi mundësi me perceptu me shqisat tona, me të pamurit ton, me të prekurit ton, besimi në atë botë e cila nuk i takon botës metafizike, nuk i takon asaj botës materiale që ne mund ta prekim dhe mund ta shohim dhe mund ta shiqojmë drejt për drejt. Mirë po, besimi në botën e fshehtë, besimi në gajbin është pikërisht një prej bukurive të besimit, nga se këtu edhe shihet madhështia e besimit, kur ti
je i bindur, fuqishëm dhe je përplot me iman dhe besim në shumë gjëra, të cilat ndërlidhen me krijuesin, ndërlidhen me fen tënde, ndërlidhen me xhenetin dhe me xhenemin, ndërlidhen me vdekjen, ndërlidhen me natën e vorit, ndërlidhen me jetën në varr, ndërlidhen me urën e siratit, ndërlidhen me shumë momentume dhe peripeti të ahiretit, ndërlidhen me botën e meleqve, e shumë gjëra të tjera. Vetë edhe kjo ngjarje, edhe ky rrëfim që ka ndodhur mes Ademit dhe Musas, tham në fillim të emisionit, kur ata kanë qenë në botën shpirtërore, nga se fizikisht këta dy njerëz nuk kanë jetuar në të njëjtën kohë dhe asnjëherë nuk janë takuar në kuptimin fizik, mirë po në kuptimin shpirtëror dhe në botën shpirtërore dhe në botën e ezelit, dhe këta njerëz janë takuar edhe në Miraj, sikur u taku pejgamberi me gjithë pejgamberët të tjerë. Dhe për ne kjo çështje nuk është fare problematike, nga se ne qysh në mësimet e para fillestare të fesë tonë jemi të kalitur dhe jemi të edukuar të besojmë në gajbin, të besojmë në të fshehtën, nga sa Allahu na ka kërku besimin në gajbin të jetë pjesë përbërëse e imanit të vërtet. Prandaj, kjo është një mësim shumë i rëndësishëm që nuk duhet ta lojmë në hares, që e nxjerrim nga kjo ngjarje dhe nga ky debat i cili ndodhi mes Musës dhe Ademit alayhis salam. Do të bëjmë një pushim të shkurtër dhe më njëherë do të kthehemi me pjesën e mbetur të emisionit inshallah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miq të nderuar, po vazhdojmë me pjesën e mbetur të emisionit ton. Për gjithë ata të cilët eventualisht janë kyçur me vonesë në këtë emision, ne në këtë emision po trajtojmë një ngjarje të cilën na ka rrëfy i dërguari ynë sallallahu alaihi wasallam, një debat i cili ka ndodhur mes Musës dhe Ademit alayhi salam, ku Musaja e akuzon dhe i kërkon llogari Ademit, pse për fajin tënd njerëzimi sot jeton në tokë, nga se ti u dëbove nga jeta e xhenetit në xhennet. Musaja alayhis salam me pas i thot Musës, e ke haru faktin se para se unë të krijohem 40 vite, Allahu ka regjistru dhe ka shënu në Tevratin që ty ta ka zbrit, fa asa Adamu fagawa, fa asa Adamu rabbahu fagawa, Ademi e kundërshtoi dhe e shkeli ndalesën e Zotit të tij, prandaj edhe u lajthit në këtë drejtim. Pastaj fillum të bëjmë disa analiza, fillimisht duke sqaruar disa parime të rëndësishme në lidhje me kaderin e Allahut dhe të argumentuarit me kaderin e Allahut. Pastaj u ndalëm tek disa mësime që i nxjerrim nga kjo ngjarje e rëndësishme, po vazhdojmë duke u ndalur të shiqojmë disa urtësi dhe mësime të aspekteve tjera që na dhuron kjo ngjarje dhe ky debat i bukur mes Musës dhe Ademit alayhis salam. Një mësim po ashtu tjetër i rëndësishëm që përfitojmë nga kjo ngjarje dhe që neve na nevojitet në aspektin shoqëror, nga se ne jemi qenie sociale ku gjithë ne e ndajmë botën me të tjerët dhe kemi obligime të gjithë ne në shoqërinë tonë dhe për shoqërinë tonë, është mësimi i cili ka të bëjë me faktin se asnjëri nga ne nuk duhet ta konsideroj veten e tij të pagabueshëm. O shumë më rëndësi kjo se ne ndonjëherë të lajthitur në presion të unit ton, të egos, të nefsit, ne ndonjëherë këmbgulim dhe edhe nëse nuk e shprehim atë deklarativisht, veprimet tona dhe sjelljet tona ashtu thon e konsiderojmë veten të pagabueshëm. Gabimi më i madh është që ne të kemi bindje të tillë. Gabimi më i madh i gjithë neve është që ne të sillemi me kësi farlloj sjellje kur ne e konsiderojmë veten të pagabueshëm. Shiqoni, debati mes Musas dhe Ademit alayhis salam na nxjerr në pa këtë fakt. Musaja alayhis salam për një moment pretendoi se ai ka të drejtë kur e akuzoi dhe hudhi gishtin dhe kërkoi llogari nga Ademi për fajin që Ademi kishte bë në xhennet. Në fakt, sikur Musaja alayhis salam me këtë veprim dhe me këtë sjellje e konsideroi veten
që ai ka të drejtë dhe ai është i pagabueshëm. Po them kushtimisht. Mirë po, momentin kur e mori përgjigjen nga Ademi a.s. e kuptoi Musa gabimin e tij. Dhe më njëherë e pranoi dhe e kuptoi gabimin e tij. Prandaj, këtu duhet të bëjmë kujdes në këtë aspekt dhe duhet përmendi edhe një fakt tjetër. Do të thotë, fakti i parë nuk duhet ta konsiderojmë veten të pagabueshëm, nga se ne në mënyrë shumë të thjeshtë të gjithë jemi të pajtuar se i pagabueshëm është vetëm krijuesi i madhreshëm. Duhet përmendi një fakt tjetër që ndërlidhet me këtë. Ne nuk duhet të nxitojmë dhe të marrim qëndrime apo edhe vendime të ngutshme pa i analizu dhe pa i shiqu gjërat hollësisht dhe mirë, nga se ndonjëherë, jo edhe rallëherë, të gjithë ne, pa përjashtim, marrim vendime dhe ndërtojmë qëndrime të gabuara dhe krejt këto si rrjedhojë dhe rezultat se ne nuk kemi qenë të informuar sakt. Momentin kur ne informohemi drejt, na bëhet e ditur dhe na bëhet e qartë që kemi ndërtuar një qëndrim të gabueshëm. Pikërisht sikur Musaja a.s. Musaja a.s. mori vendimin dhe ndërtoi këtë qëndrim. E akuzoi Ademin dhe e ngriti gishtin ka ai. Filloi me i kërku llogari nga se kishte haru faktin. Nuk kishte qenë i informuar për faktin se pikërisht në Tevrat Allahu i Madhreshëm konfirmoi faktin se Ademi ka gabu, e ka shkel urdhën e Allahut. Dhe në momentin kur Musa u informu dhe kuptoi se kjo ishte regjistru dhe ishte shkruar nga Allahu dhul Xhelal 40 vite para se të krijohet Ademi alayhis salam, atëherë ai e ndryshoi qëndrimin e tij. E ndryshoi pashtu vendimin e tij. Prandaj let na shërbej neve kjo ngjarje në përditshmërinë tonë. Sa herë ne në shoqërinë tonë, unë, ti, ai me të tjerët, ndërtojmë qëndrime të gabuara. Marrim vendime të pasakta. Marrim vendime jo korrekte. Dhe e gjitha kjo ndodh për shkak se nuk kemi qenë të informuar drejt. Prandaj let na shërbej kjo ngjarje që ne të reflektojmë dhe gjatë jetës tonë të mos nxitohemi nga se mund të gabojmë. Është i njohur, para se me kalu te mësimi i radhës, është i njohur një shembull, dua ta përmend një shembull që njerëzit gjithandej e përdorin. Në vështrimin apo në perceptimin e drasës apo drurit, gozhda është e vrasht, është e pamëshirshme. Mirë po, druri nuk e ka idenë çfarë presioni e bartë dhe e përjeton gozhda prej çekanit. Do të thotë, kjo tavolinë këtu që e kam, nëse unë e marr një gozhdë dhe dua ta nguli këtu në këtë dras, në perceptimin dhe në vështrimin e kësaj drase, është shumë e vrazhtë pse gozhda po ngulet këtu. Mirë po, a thua cili është vështrimi dhe perceptimi i gozhdës kur unë me çekan e goditi fort. Prandaj, do të thotë, vështrimet tona, analizat tona, informimi ynë duhet të jetë i sakt, i drejtë dhe i gjithanshëm për me mund ne të marrim vendime dhe qëndrime korrekte, të drejta dhe të sakta. Në mësim tjetër që është shumë i rëndësishëm nga kjo ngjarje është se interpretimet e njerëzve asnjëherë nuk duhet të konsiderohen fe. Fe konsiderohen vetëm tekstet e shejta që janë tekstet nga Kurani famlart dhe nga thënjet e të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Interpretimet e kujt do qofshin fundja janë njerëzore. Me këtë ne asnjëherë nuk guxojmë që të ulim autoritetin, kredibilitetin e dietarëve, studiuesve dhe ulemave islam, nga se ata janë referenca jonë. Mirë po, duhet ta dim se shejtëria i takon vetëm teksteve dhe
nuk duhet të kemi këtë qasje edhe përballë interpretimeve, kushdo qofshin ata, që edhe interpretimet t'i konsiderojmë të shejta, e në veçanti kur interpretimet vinë prej njerëzve të rëndomt, prej atyre njerëzve që janë mesatar, e sot në kohën tonë, si rezultat i botkuptimeve të gabuara, koncepteve të pasakta, shumë herë, shumë interpretime të njerëzve, madje edhe të njerëzve të fesë, konsiderohen fe, në fakt ato nuk janë fe, po janë vetëm interpretime njerëzore, ndonjëherë edhe këto interpretime mund të jenë të pasakta dhe të gabuara, nga se mendimi i lirë, studimi i tij ka qenë deri në atë mas sa që ati ju ka duk se ashtu është dhe ashtu ai ka kuptuar fen, përderisa dietar tjerë tregojnë se ajo formë e interpretimit është e papranueshme, normalisht gjithnjë me fakte, argumente, duke treguar se e vërteta është këtë ndryshe. Një mësim tjetër që është po ashtu i rëndësishëm që nxjerrim nga kjo ngjarje është se mendimi duhet të ballafaqohet me mendim. Argumenti duhet të gërshëtohet me argument, duhet të konfrontohen, nëse mund të shprehim kështu, argumentet mes vete. Asnjëherë dhuna nuk duhet të jetë mekanizëm i cili vihet në funksion edhe kërkohet që një mendim i caktuar ndihmohet me mekanizmin e dhunës, nuk është tani më rëndësi a shpata apo çka është në pyetje, dhe ai mendim pranohet, fuqizohet, shpërndahet pa drejtësisht. Në fakt dhe në parim, mendimi duhet të ballafaqohet me mendim, argumentet duhet të gërshëtohen me argumente, e pastaj le të triumfoj argumenti, fakti, dëshmia, prova dhe e vërteta. Musaja a.s. provoi me sjell një argument për akuzën e tij përballë Ademit. Argumenti i Musas ishte se Allahu të krijoi ty, përmendi, a nuk je ti që Allahu të krijoi me duart e tij? A nuk je ti që Allahu brymosi trupin tënd me shpirtin e tij? A nuk je ti o Adem a.s. ai njeri me këto vlera të mëdha dhe me këto specifika që Allahu i urdhëroi melaçet të binë sejdë respekti për ty? Çka ndodhi me ty? Faji yt që u afrove të pemë e ndaluar dhe u dëbove nga xheneti në tokë, do të thotë këto ishin argumentet e Musës. Në anën tjetër, Ademi a.s. tani nuk u sill në mënyrë arbitrare, nuk provoj me përdor as fyrje dhe as ofendime se ti je fëmiu im dhe unë jam baba yt, jam prindi yt, ku ta di une, as nuk shfrytëzoj ndonjë mekanizëm të fuqisë, të forcës, të dhunës për me mujt kundërshtarin në debat, mirë po Ademi po ashtu solli argument. Po argumenti i tij ishte më i fortë se argumenti i Musas, kështu që pejgamberi alayhis salam tha fa hajja Adamu Musa, Ademi triumfoi dhe e mundi Musën me forcën dhe dritën e argumentit. Ah, sa shumë kemi nevojë ne në shoqërinë tonë të kultivojmë këtë frymë, sa shumë kemi nevojë gjithandej në shoqërinë tonë të manifestojmë këtë mentalitet, këtë kulturë, që në debatet tona, cilat to tema qofshin ato, të mbretëroj dhe të jetë prezent forca e argumentit, dëshmisë, fakteve, provave dhe të vërtetës. Dhe jo të përdoren elemente, instrumente, mekanizma të ndryshëm që e vërteta të ngulfatet, me çdo kusht e vërteta të mbytet dhe të triumfoj e pa vërteta, e pa sakta dhe e pa drejta. Ne si shoqëri nuk duhet të lejojmë asnjëherë, unë nuk po japi tani vlerësim me këtë kur po them ne si shoqëri, po bëj thirrje dhe kjo është dëshira ime që ne si shoqëri nuk duhet të lejojmë të jemi kësaj shoqërie, mirë po duhet të jemi shoqëri e cila gjithandej përhap frymën e argumentit, provës, dëshmisë, frymën edhe të zemërgjërsisë dhe të mirëkuptimit edhe kur të tjerët e kthejnë gishtin kahne, kërkojnë llogari, madje hudhin edhe akuza, po gjithnjë edhe ata duke u bazu në argumentet dhe provat dhe dëshmitë e tyre, në anën tjetër këta të cilët
prej tyre kërkohen dëshmi, argumente, prova, dokumente, këta me të njëjtën valutë përgjigjen dhe kështu funksionojnë shoqëritë e kulturuara, shoqëritë e civilizuara dhe shoqëritë që e vërteta vlera ka peshë madhe në mesin dhe në gjirin e tyre. Një mësim tjetër që mund të nxjerrim nga kjo ngjarje e madhe është se, dhe kisha dashur me përmbyll nga se jemi diku ka fundi i këtij emisioni, është një mësim tjetër që mund të nxjerrim nga kjo ngjarje është se Allahu i Madhreshëm ummetin e Muhamedit a.s. respektivisht neve na ka nderuar me faktin se Allahu mori sipër ruajtjen dhe mbrojtjen e Kur'anit famlart. Allahu mori përsipër që ta ruan dhe ta mbron këtë libër të shenjtë prej çdo tentative dhe tendence që ndokush mund të ketë tendencë dhe përpjekje me falsifiku apo me ndryshu këtë libër dhe originalitetin e Kur'anit Madhreshëm. Nga se Allahu jo vetëm që mori përsipër, po edhe garantoi ruajtjen e Kur'anit për dallim prej librave të shenjta më herët, të cilat libra Allahu e begatoi njerëzimin me ato libra, mirë po ja që fati i tyre nuk ishte i njëjtë me fatin e Kur'anit, nga se ato psuan ndryshime, tendencat dhe përpjekjet e errta njerëzore, depërtuan dhe ndryshuan originalitetin e shpalljeve të mëhershme. Prandaj sot nëse ne i referohemi Tevratit që Ademi e pyeti Musa a.s. a nuk e ke lexuar në Tevrat dhe a nuk e ke gjetë në Tevrat që Allahu te baraka wa taala thot wa asa Adamu rabbahu fagawa, dhe Ademi e kundërshtoi Zotin e tij dhe u lajthit nga urdhat e Zotit, sot nuk ke mundësi dot me e gjetë në Tevratin e kohës sot këtë verset dhe këtë varg në Tevrat, nga se është humbur, është falsifikuar nga dora e ligë njerëzore. Lutim Allahun te baraka wa taala që t'jemi prej atyre njerëzve që çdo herë do t'jemi në kërkim të vërtetës, të mirës, të argumentit, të shmive, provave dhe gjitha këto i përhapim në shoqërinë tonë, derisa në shoqërinë tonë të mbretërojë një frymë dhe një mentalitet i tillë, e pastaj e marrim atë formën e shoqërive shembullore inshallah taala. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.